Rilindjes dua të të them faleminderit. Pas atem, me siguri, na dëgjon. Në këtë 90 vjetor me nderim të thellë kujtojmë dhe bashkëveprimtarët dhe të përndjekurit që ecën në të njëjtën rrugë. Edhe e shoh tek ngjitet përpjetë dikush. Nuk e besoj as syve. Qëndrimi para organeve të UDB-së, e veçanërisht fjalët e tij në gjyq. Të gjitha i përballove, burgje të rënda kalove, e nanën Shqipëri asnjëherë s'e harrove. Kontribuojmë për atdheun dhe njëkohësisht ta ruajmë identitetin, gjuhën e kujtesën historike. Pulsonte liria e atdheut. Aty ku digjeshin vitet e rinisë së Kosovës, aty hapej udha e drejt lirisë. U diskutu edhe u ndriçu edhe më mirë figura e Adem Demaçit edhe kontributi i tij. Vepra e tij me shekuj ka me ndiku në popullin tonë. Dhe zbrita tu ec lirshëm atdheut fluturues.